Sua fantastike. E përfaqësuan klubin e tyre në një organizim të veçantë. Futbolistët e 10 ekipeve të Superligës së Kosovës dhuruan fanela për tifozët e skuadrave të tyre. Fanelat me nënshkrim u dhuruan për 20 tifozët fatlum. Ata përfituan nga nisma e Federatës së Futbollit të Kosovës në bashkëpunim me sponsorin General Albi Group. Unë jam shumë i lumtur që jam përzgjedhur për me fituar fanelën e llopit. Edhe kjo, unë jam edhe vetë futbolist, edhe kjo ka me konën një shtytje me e modë. Shumë jam një knaqën që pranova këtë fanel, e falenderoj Federatën e Futbolit Kosovës. Fanela e Balkanit dikënd e gëzoj shumë. Ndjem fatlëm dhe shumë krenar për një klubi cili ka rritë në majat e futbolit, e kom fjallëm për Republikën e Kosovës. Ky organizim u bë në prag të fillimit të stinorit pranveror në Superligë. Këtë vit presim rezultate edhe matë majë dhe e presim një ndeshje ferë dhe sigurisht një kultur tjetër të futbolit duke e pas parasysh dhe duke e ditë që maj miri duhet të fitoj dhe duhet të pajtohemi që maj miri tjetë aje cili do të na prezentoj apo ato ekipet të cilat na prezentojnë në Evropë. Ne do të vazhdojmë edhe më tutje të punojmë për vlerat kulturore dhe sportive të vendit tonë. Kjo edhe na kam blerë sot këto dhe kjo është arsyeja e vetme që ne dëshirojmë si Albi Madh në bashkëpunim me Federatën e Futbollit të Kosovës që ta qojmë sportin për para. Përveç shpërndarjes së fanelave në qendrën tregtare u inaugurua edhe porta e spektaklit në të cilën u stampuan fanelat e 10 skuadrave elitare në vendin tonë.